E diela për qytetin e Durrësit është dita që mbledh më shumë se kur pushues nga të gjitha vendet. Temperatura e shënuar këtë fundjavë prej 30 gradë Celsius, edhe pse më ulët se ajo e ditëve të nxehtit afrikan që pushtuan vendin gjatë korrikut, përsëri solli mbushjen e çadrave me pushues që këtë të diel vendosën ta kalojnë në Durrës. Gjatë vëzhgimit të radio televizionit Adrianet, ata shprehen të kënaqur me qetësinë dhe relaksin që gjejnë pranë freskisë së bregdetit. Edhe pse në numër disi më të ulët në krahasim me vitet e tjera, pushuesit nga Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi janë ata që shprehin më shumë nga të gjithë entuziazmin kur pushojnë në plazhin e Durrësit. Ata nuk hezitojnë në asnjë rast që gjithmonë të ftojnë të gjithë shqiptarët nga çdo trev që pushimet i kalojnë gjithmonë në Shqipëri. Shumë bukur është, shumë bukur. E sa ta herë është vini? Po, i bën disa vite që vini. E preferoni Durrësin më shumë se sa bregdetit e tjera? Kjo zona shumë e pasër. Po, jugu është dhe më bukur, po normalisht ka më shumë dyndje. Do t'i komandoj që vetë Durrës me orto, se më mikpritjes di që shme kome e mirë. Edhe janë vlazën tonë, edhe unë i falenderoj për mikpritjen e tyne. Unë jam nga Kumanova. Është hera parë që vini në Durrës, apo është disa të herë? Hera dyta është që kam ardhur. Si ju duket? Shumë mirë. Si po shkon ky sezon turistik sipas mendimit tuaj? Shumë mirë. Shumë mirë. Je knaqur nga cilësia dhe shumë? I knaqëm, po, shumë mirë. Gjithë shqiptari janë, më hënë bon trojet, që janë, peqë Amerije, në Italije, kretë me arë Qëpri, edhe me najtë më knaqë me lozrit e vetë, edhe me plazhët bukura, të mira që keni, edhe me mikritin,